Policia vendore në Durrës bëri me dije se vijojnë kontrollet nga ana e policisë rrugore në të gjithë qarkun e Durrësit për monitorimin e zbatimit të masave anti-Covid. Shërbimet e policisë rrugore, krahas përmbushjes së detyrave funksionale për parandalimin e aksidenteve rrugore dhe ndëshkimin atyre drejtuesve që drejtojnë mjetin në mënyrë të parregullt, kanë vijuar kontrollet në teren për të monitoruar zbatimin e masave për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Mbajtjen e detyrueshme të maskës mbrojtëse, e cila është detyrim për të gjithë qytetarët që në momentin që dalin nga shtëpia, si dhe ruajtjen e distancës fizike në mjet. Në këtë kuadër, shërbimet e qarkut rrugor Durrës kanë kontrolluar mjetet të transportit publik dhe privat për zbatimin e këtyre masave. Nga data 1 mars deri në datën 10, në zbatim të aktit normativ me numër 3 të datës 12/10/2020 për mosvendosjen e barierave mbrojtëse maskat jashtë shtëpisë, gjatë kontrolleve të ushtruara në mjetet të transportit publik dhe privat, janë ndërshkuar me mas administrative 150 qytetarë që nuk ishin vendosur maskat mbrojtëse, ndërsa në zbatim të aktit normativ numër 3 të datës 15/3/2020 është tërhequr leja e drejtimit 12 drejtuesve që janë konstatuar duke qarkulluar në mjet jashtë fashës së orarit. Gjithashtu, shërbimet janë angazhuar maksimalisht duke ushtruar kontrolle të shumta në të gjitha akset rrugore, jo vetëm për menaxhimin e trafikut, por dhe për evidentimin dhe ndërshkimin e drejtuesve të mjeteve që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Nga data 1 deri në 10 mars janë arrestuar në flagrancë 7 shtetas që drejtonin mjetet në mënyrë të parregullt. Në të gjithë qarkun e Durrësit janë vendosur 293 masa administrative për parandalime të gabuara, nga të cilat 335 masa administrative për përdorimin e celularit gjatë drejtimit të mjetit, 4 masa administrative për shkelje të semaforit, 46 masa administrative për mosvendosjen e ripit të sigurimit. Gjatë kontrolleve të ushtruara me drager janë pezulluar 8 leje drejtimi për drejtim mjeti në ndikimin e alkoolit. Policia rrugore Durrës apelon të gjithë drejtuesit e mjeteve, pasagerët dhe këmbësorët që të vendosin maskat mbrojtëse dhe të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor.